Një përleshje dhunshme mes të burgosurve në burgun e Korydallos në Greqi çoi në vrasjen e një shqiptari dhe plagosjen e një tjetri. Ngjarja ndodhi kur disa shtetas shqiptar janë përleshur me njëri tjetrin dhe përpasoi mbeti i vrarë me thik 35-vjeçari Alfons Ndoci, si dhe u plagos shtetasi kosovar Altin Vokri, të dy të dënuar për krime të rënda. Disa orë pas ngjarjes, 42-vjeçari shqiptar Giuliano Halili, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy shqiptarëve Babe Bir, ka marrë përsipër autorsinë e vrasjes së 35-vjeçarit Alfons Ndoci dhe plagosjen e 46-vjeçarit Altin Vokri. Pas kontrollit të kryer në burg, Halili i është gjetur një thikë kuzhine, me të cilën dyshohet se kreu krimin. Policia helene po heton se si 42-vjeçari ka mundur të fusë në ambientet e burgut një armë të ftohtë. Motivet e kësaj përplasje mbeten ende mister, por ajo që është e çuditshme është fakti që në vitin 2018 Giuliano Halili ka qenë bashkëpunëtor me Alfons Ndocin gjatë arratisjes nga mjeti i transportit të burgosurve në portin e Pireut dhe të dy janë kapur më pas nga policia greke. Giuliano Halili, i njohur ndryshe si Niko, akuzohet se në nëntor të 2011-s në Kallamata vrau Babe Bir, fillim e Oligert Mesaja, 35 dhe 2 vjeç, vrasje që aso kohë ishte porositur nga kriminali famkeq grek Vasilis Varelas për larje hesapesh. Alfons Ndoci ishte dënuar në shtetin Helen për grabitje, vrasje dhe armbajtje pa leje nga një i burgosur. I plagosur Altin Vokri është dënuar për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe për trafik droge. Ai konsiderohet si pjesë e grupit të Sander Pemajt, të cilëve në janar të 2020-s ju kapën 1.2 ton kokainë.